Hapësirat dhe objektet që bartin kulturën dhe historinë e Prizrenit janë aq të ndërfutura në jetën e këtij qyteti, saqë në Prizren njerëzit thjesht jetojnë mes trashëgimisë kulturore. Si për këti qyteti, me gjithë këto pasuri kulturore, qëndron Kalaja Prizrenit, një fortifikat komplekse në të cilën bashketojnë një varg monumentës që shpërfaqen jetën, që dikur bëhej brenda këtyre mureve. E pozicionuar 525 metra mbi nivelin e detit dhe me një sipërfaqe rreth 1.5 hektar, Kalaja e Prizrenit ka qenë e banuar të paktën që nga periudha e bronzit të vonë. Rezultatet arkeologjike dhe të dhënat historike tregojnë për një mbivendosje të vazhdueshme shtresash kulturore nga antika, periudha hershme bizantine, mesjeta vonë dhe përgjatë periudhës osmane e deri te luftrat ballkanike kur Kalaja u braktis. Që nga periudha bronzit vonë deri me 1913, Kalaja ka mësuar një transformim jashtëzakonisht të madh. Muri kryesor rrethues është I periudhës së hershme bizantine, gjithsesi në periudhën e Justinianit perandorit të Bizantit me pronarë dhe lirë. Pastaj gjatë periudhës mesjetore ka pasur disa ndërhyre, ndërsa në periudhën osmane ka pasur pothuajse minimum 5 faza të ndërtimit me shrast shumë struktura që sot shifën janë po ashtu të periudhës osmane. Kalaja faktikisht në aspektin arkitekturor ndahet në 4 pjesë dhe kryesisht këto struktura që ne shohim tani kanë qenë ne e quajmë kazamate dhe si duket janë përdorur për deponim të ushqimit, të kuajve dhe kati e përmi cili është dëmtu me luftrat balkanike, ka qenë kryesisht ambiente për ushtar, për mbrojtje, pashtu gjamia, depoja këtu, rezervari ujt, depoja barotit dhe shumë kullat të tjera që gjendën në brenda kalaz dhe gjatë perimetrit të murit rrethus, janë dëmtu, po sot gjurmë të tyre janë ende sot e kësaj dite dhe natyrisht ne I kemi konzervuar dhe janë shëndru, po ka shumë pika, shumë atraktive për turist, një që të arrin të shijojnë gjithë ambientin për rreth. Transformimi që ka përjetuar Kalaja Prizrenit në vitet e fundit është rezultat I punës së Institutit Arkeologjik të Kosovës dhe organizatës Trashëgimia Kulturore pa Kufi në Njërenan, si dhe financave të Ministrisë së Kulturës dhe Ambasadës Amerikane në Kosovë në anën tjetër. Ambasadori Amerikan në Kosovë, Greg Dalloway, I cili ka vizituar Kalajën e Prizrenit, teksa restaurimi saj ka hyrë në fazën përfundimtare, ka falënderuar të gjithë partnerët që kanë mundësuar që investimet e ambasadës Amerikane të japin rezultate pozitive në pamjen e re të Kalajës. The restoration of the castle has really come a long way in just the last year. In fact, I was here just a couple of months ago and it's come a long way even since then. The United States government, through the Cultural Heritage Preservation Fund and the United States Embassy in Kosovo, has invested nearly $700,000 in the castle. Prizren Castle is an incredible example of Kosovo's rich and diverse cultural heritage and history. This site is important not only to the people of Prizren, but to all of Kosovo's citizens. Rreth 400.000 euro të Ministrisë së Kulturës dhe rreth 700.000 dollar të ambasadës amerikane në Kosovë I kanë mundësuar Institutit Arkeologjik që të restaurojë dhe konservojë Kalajën, ndërsa organizatës Trashëgimia Kulturore pa Kufi ta përshtat atë duke e bërë të qasshme për vizitor. Procesi ka zgjat më shumë se një vjet e gjysmë, do të thonë ka pas një seri të punëtorive ku fillimisht është fol për ide, mandej janë propozuar skenar bazuar në ato ide. Për me mri deri në skenarin e fundit ku prej gjitha grupeve është pa e arsyshme që ky lokalitet ketë një përmbajtje të përzime në aspekt të mundësive të shfrytëzimit, kuptimin që pjesa e qytetit të epërm të shëndrohet në një mjedis ku kishin me u organizu ngjarjet ndryshme kulturore, do të thonë është shfrytëzu konfiguracioni I terrenit për me kriju një amfiteatër fleksibil, I cili kishë me mundcu me shfaq performancat ndryshme si koncerte, filma ose qka do tjetër. Është punu në infrastruktur, është siguru
kthina sanitare për vizitorët. Gjithashtu një element shumë I rëndësishëm që projekti adreson është edhe qasja për gjithë, qasja edhe për njerëz me nevojat veçanta, si që mundini edhe me po prej pamjeve, është dizajnu një platformë e cila përveç që mundësën lëvizje të lehtësuame për vizitorët, gjithashtu edhe shërben si një shteg tematik, asisoj që vizitorët të informohen për këtë lokalitet. Ato që vetëm para pak vjetësh ishin ngërmalla të mbuluara nga shtresa dheu dhe barërat e larta pas restaurimit dhe konservimit, sot mund të vizitohen si monumente historike me vlera kulturore. Natyrisht ne kemi punuar në shumë drejtime, do të fokusi I projektit ka qenë që bën ngërmime arkeologjike, sidomos ato me karakter pastrimi, në mënyrë që me fondin e ambasadës së Shtetit të Bashkuar të Amerikës ti konservojmë këto struktura, pastaj paralelisht është punuar në konservim e gjithë pjesëve të kalas, ka ngel edhe pak për të ba, shpesoj që 2 vitet në vazhdim, përthuaj se ai 10% që mbetur I punës do të përfundoj, dhe paralelisht me grupin e studentëve të arkeologëve ne kemi punuar me gjithë materialin arkeologjik që është gjetë në kala, statistika, përgatitja për publikim dhe restaurimi I artefakteve, si që patë edhe ju, mbrenda ambientit ekspozues, është një koleksion jashtëzakonisht I pasur I artefakteve, I objekteve arkeologjike që kap një, përthuaj një numër mbi 1000 dhe që është një material shumë I mirë për ekspozitën arkeologjike. Përveç që ka shpëtuar pasuritë e kalas nga shkatrimi, restaurimi I kalas së Prizrenit e ka kthyer atë në një vend tërheqës për turistët. By investing in the restoration of the castle, we're investing in the future of this region as an important center for domestic and international tourism. The ongoing renovations make the site more accessible to the public, including ramps, lighting, and safety rails. The new signboards and photography exhibit allow Kosovo citizens and international visitors alike to learn more about the area's rich archaeological and political history. I gjithë koloriti kulturor që mban kalaja Prizrenit brenda mureve të saj do të jetë qasshme për të gjithë në mënyra shumë moderne. Janë vendosë panele informuese prej qytetit, panele cilat shëshrojnë prej qytetit edhe të bojnë me kuptu se qëfar relacioni ka pasë se ka kalaja me qytetin. Një të në kohë, mrena sajtit janë vendosë panelet informuese ku përmes tyne kuptohet paka shumë historia e zhvillimit ose transformimet periodike të kalasë. Kemë punu me kategorit ndryshme edhe përse cilën prej audiencave, target audiencave, kemi provu me pas diçka. Për fmi, kemi përgatit broshura ilustrative ose libra ngjyrësës, cilët shumë shpejt kanë me unda për ta. Për entuziast, kam me pas mundësi që me unë informu lidhën me lokalitetin përmes webfaqes, e cila do tjetë aktive shumë shpejt. Vizitorët që jenë ma avanturist, do të kenë mundësi që në momentin kër e vizitojnë kalan, të marrin syzet, përmes cilave do të mund të bëjnë një udhtim në përkohë dhe do të mund të përjetojnë disa hipotezat të gjendjes se si ka mund duket kalaja Prizrenit në periudat ndryshme historike. I njëti material kam qenë I publikum edhe në webfaqen e kalas, kështu që edhe ata që nuk munden në fakt me vizitu kalan, kanë me pas mundësi me u informu direkt prej webfaqes. Bashk me strukturat e kalas, objektet të gjetura nga arkeologët do të ekspozohen në ambientet e brendshme të asaj që dikur ishte konaku I kalas. Kemi artefakte prej më të ndryshme, do të kemi enë të ndryshme kuzhine, enë tavoline, objekte kulti, pastaj kemi vegla të ndryshme të periudave parametalike, kisha me qujtë, do të neolitit e neolitit, sopota, dalta dhe arshet e tjera, pastaj
në periudhat e mëvonshme kemi edhe disa armë, sidomos në mesjetën e vonë dhe gjatë periudhës moderne ka një koleksion jashtëzakonisht I madh I predhave të ndryshëm të topave që ne kemi gjetë gjatë gërmimeve arkeologjike. Pothuajse kemi vetëm municion kemi mbi 400-500 objekte. Pastaj kemi një koleksion jashtëzakonisht të lullave që janë kryesisht lulla për prirjen e donave që kanë ardhur ose nga Selaniki ose nga Stambulli, do të thënë gjitha pothuajse importe. Dhe një koleksion shumë I mirë po ashtu I monedhave duke filluar që nga periudha e Justinianit, do të thotë shekullit të 6 deri në shekullin 11, pastaj kemi monedha të periudhës osmane, vula dhe artefakte prej më të ndryshmeve që kanë përdor banorët, ushtarët dhe cili do të qoftë këtu që ka jetuar në kalon. Kur të kemi përfunduar gjithë punimet, Kalaja e Prizrenit do të ketë edhe një trup menaxhuese të përhershme, që do të kujdeset për mirëmbajtjen e kalas dhe mbarvajtjen e vizitave turistike në Kala. Plani I menaxhimit është në fazën finale, dokumenti është pothuajse I përfunduar. Ka mbetë që lokalitetit arkeologjik Kalaja e Prizrenit të themelohet njësia menaxhuese, një trup, I cilin në baza ditore ka me umarë me implementimin e planit. Për këtë po diskutohen skenar të ndryshëm, shumë shpejt do të kemi, besoj, do të kemi edhe këtë njësit themeliume. Mandati I saj, po besoj dhe po shpresoj si do tjetë shumë I shkurt, paralelisht me këtë tashmo ka fillu edhe artimi planit menaxhimit për qendrën historike të Prizrenit, pjesët cilit është edhe Kalaja e Prizrenit, Dhe në momentin kur ai plan do të jetë finalizuar dhe rrjedhimisht qendra historike e qytetit Prizrenit do ta ketë njësinë menaxhuese të vet, detyrat që dalin për menaxhimin e kalas Prizrenit do duhet I bartëshin njësisë menaxhuese të qendrës historike të Prizrenit. Ata që janë angazhuar që pasurit kulturore të kalas së Prizrenit të jenë publike dhe të arritshme për çdo kënd, besojnë që ky vend historik do të fitoj edhe peshë ekonomike dhe të inspiroj shumë breza në të ardhmen. By improving Prizren's draw as a tourist destination, we look forward to also seeing the region's continued economic development. I want to see a Kosovo that is prosperous and developed for all of its people, and we will do our best to assist Kosovo institutions, government and non-government alike, to make progress that benefits all. Once the entire restoration project is completed, likely by the end of this year, the people of Prizren and of Kosovo will have another site to be proud of. The Prizren Castle is a fantastic site. I hope everybody will come here and see the fantastic transformation that has occurred over the last couple of years, and I hope all of Kosovo's citizens will be able to enjoy the castle for many years to come. Teksa restaurimi po I kthen hijeshin kësaj fortese duke I bërë të dukshme hiret e saj kulturore. Me pamjen e re dhe të kompletuar, Kalaja e Prizrenit po shndrohet në një kurort të argjend, mbi trashëgiminë e çmuar kulturore të Prizrenit.